Kryetari i Kuvendit Ilir Meta shpreh mbështetjen për prokurorin dhe gjyqësorin në hetimin dhe zbardhjen e plotë të skandalit të vjedhjes së 713 milion lekëve nga Banka e Shqipërisë. Qëndrimi i im ka qenë edhe mbetet i pandryshuar lidhur me skandalin i cili ka të bëjë me vjedhjen e Bankës Shqipërisë, që do të thotë mbështetje prokurorisë dhe gjyqësorit për të hetuar deri në fund këtë skandal dhe për të vendosur të gjitha pikat mbi i, dhe natyrisht ne do të respektojmë vendimet e drejtësisë. Në lidhje me shkarkimin e fullanit nga Kuvendi, kreu i LSI-s tha se mazhoranca do të respektoj kushtetutën dhe ligjet e saj. Mazhoranca do të respektoj kushtetutën dhe ligjet gjithmonë, dhe mazhoranca gjithmonë do të punoj për të konsoliduar pavarësinë e Bankës Shqipërisë dhe për të rritur integritetin dhe besueshmërinë e saj, dhe do të bashkunoj gjithmonë ngushtë për këtë qëllim edhe me partnerët tanë kryesorë ndërkombëtar, si me Fondin Monetar Ndërkombëtar, si me Bankën Botërore dhe natyrisht edhe me Komisionin Evropian. I pyetur për reformën në drejtësi, kreu i Kuvendit vuri tekstin në bashkëpunimin që duhet pasur me të gjitha institucionet kushtetuese për realizimin e saj. Reforma në drejtësi do të ecë përpara dhe sigurisht që bashkëpunimi me të gjitha institucionet kushtetuese është i nevojshëm, është i domosdoshëm dhe duhet të jetë reciprok.